Kryeministri i Kosovës shpjegoi arsyet se pse nuk do të bëhet pjesë e Open Balkan. Arsyeja pse nuk i kemi këto katër marrëveshje sot është për shkak se Serbia ka refuzuar që në tekst të figurojnë fjalët sikurse kufi, territor, shtet, vend, qeveri. Ai sqaroi se ndihet në presion për këtë çështje, ndërsa shtoi se detyra e çdo shqiptari është që këtë presion t'ia bëjë Serbisë dhe jo Kosovës. Bëjnë gabim ata të cilët mundohen që ta ndërtojnë një trysni mbi Kosovën. Trysnia duhet të jetë mbi Serbinë, e cila i mohon krimet dhe e cila nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha pas takimit me kancelaren gjermane Angela Merkel se ajo nuk i kishte kërkuar të bëjë pjesë e nismave rajonale. Zoti Kurti, a ju kërkoi që të përfshihet në këtë proces? Jo. Kosova ka refuzuar të hyjë në Open Balkan, pjesët e cilët janë Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovina deri tani janë spektatorë.